dita të gjithëve. 10 vjetor në bashkëpunim me qeverinë shpallëm sfidën tonë për vitin 2022, që do të ishte digitalizimi i kadastrës. Kemi përfunduar që gjatë vitit 2021, të 1 milion e gjysmë shërbime dhe dhëna nga kadastra të ishin të gjitha digjitale. Që do të thotë, çdo shërbim që është ofruar në të gjithë Republikën nga kadastra gjatë vitit 2021 ka qenë ekskluzivisht në rrugë digjitale. Dëtarët kanë aplikuar në e-Albania për shërbimin e kërkuar dhe kanë marrë përgjigje po në rrugë digjitale. Mirë po, mbrapa këtij veprimi, mbetet fakti që pjesa dërmuese e dokumentacionit ekzistues të kadastrës është ende në letër. Pra gjithë kemi rregulluar para skenën gjithë kontaktin me publikun, por kemi gjithë prapa skenën ende problematike. Kjo gjë sforcon maksimalisht stafin tonë në dhënien e shërbimeve. Për këtë arsye, në dhjetor, qeveria miratoi financimin e projektit për digitalizimin e arkivit të kadastrës. Bëhet fjalë për një arkiv për rreth 50 milion dokumentash që do t'i nënshtrohen këtij procesi delikat. Nga njëra anë, ne po bashkëpunojmë me Akshin për ngritjen e gjithë infrastrukturës nevojshme që do e mundësoj këtë operacion. Nga ana tjetër, ky operacion do të ketë nevojë për një trup punonjësish që do ta realizojë atë. Kjo bëhet me qëllim që trupa ekzistuese e punonjësve të vijojë me dhënien e shërbimeve ndaj qytetarëve pa ulur ritmin e punës. Pra, kemi gjithë sportelet e kadastrës që vazhdojnë shërbimin ndaj qytetarëve dhe në qoftë se procesi i digitalizimit do t'ju ngarkojë po këtyre, do të kishte të bënte me uljen e shërbimeve ndaj qytetarëve. Për këtë arsye, qeveria miratoi që ky projekt jeti shkëputur nga shërbimet ndaj qytetarëve për të mos e penguar atë. Dje Kryeministri miratoi strukturën e re të kadastrës, e cila parashikon dhe ngritjen e qendrës të kadastrës digjitale, strukturë e cila do të jetëzoj procesin e dhe projektin e digitalizimit. Kjo qendër do punësoj një trup punojnësish të rinj për rreth 230 vetësh. Jam këtu para ju sot për të shpallur thirrjen për aplikime pune për këtë organizëm. Bëhet fjalë kryesisht për dy kategori punojnësish: operatorët e skaninit dhe sistemimit dokumentacionit dhe operatorët e digitalizimit kartelave. Pra kemi këto rreth 50 milion dokumenta të kadastrë historike të trashëguara në arkivat tona, të cilat do skanohen dhe sistemohen, dhe kjo është procesi i parë i punës, që kërkon specialist, dhe pasaj është digitalizimi gjithë kartelave, pra hedhja, thimi në format kompjuterik, po e themi në termë të thjeshtë, të kartelave të pasurive, të rreth 1 milion e gjysëm deri 2 milion pasurive të qytetarëve. Ky projekt do të zgjasë 2 vjet dhe do të shërbejë si shkollë për këta operatorë, që me eksperiencë që do fitojnë gjatë punës në këtë projekt, të mund të integrohen pas ti në strukturat e kadastrës. Përfundimisht, ky projekt do të mbulojë gjithë territorin e Republikës së Shqipërisë, që nga Kupsi në Sarandë, gjithë territori që përfshihet projekti, nga Kupsi në Sarandë themi Veriu dhe nga Vlora themi deri në Korçë. Është i ndarë në 2 vjet, sepse në vitin e parë do të digitalizohet gjithë zona bregdetare nga Shkodra deri në Sarandë, Shkodër, Lezhë, Durrës, Pierë, Elbasan, Vlorë deri në Sarandë, për shirë dhe Tiranën si qendra e vendit dhe në vitin e dytë pjesa tjetër e vendit. Kështu që nga dita e nesërme, në faqen zyrtare web të kadastrës dhe në profilin e Facebookut të kadastrës, do të jeni shpallur thirrjen për kohën e punës për këto 230 vjet pune, përfshirë dhe kërkesat e specifike që duhet plotësojnë aplikantët. Gjithashtu, struktura e re e kadastrës që miratohet dje nga kryeministri, në hap dhe rrugën për reformatimin e shumë drejtorive rajonale që kanë padur probleme kohët e fundit. Këto vende pune që përmbajnë këto drejtori janë krijuar për dy arsye. E para, për shkak të largimeve nga puna të atyre që nuk e përballuan dot ritmin ton, apo që nuk deshën të kuptojnë, dhe kjo është e rëndësishme, që kadastra e re nuk mund të vazhdojë me lojrat e hipotekës së vjetër.
dit pas dite dhe jav pas jave ju keni pasur largime her qeta, her të dhunshme në kërkimin mediatik të fjallës punojnësish. Arsyeja është kjo që ju thash. O nuk përvaluan dhe punë, ka dhe nga ta që largohen vetë, nuk e bëjdo të dhe, nuk pas kanë qenë të punë dhe ikin, ka dhe nga ta që përsëris të që thash, nuk deshën kuptojnë që kadastra e re nuk mund vazhdoj me metodat e hipotekës vjetë. Arsyeja dytë e këtyre vendeve të tjera, është se me ligjin 2020, kadastrës i markuan disa funksione që vite më parë kanë pasur institucionet të tjera dhe që me ligjin 2020 i kaluan kadastrës, por pa u shoqëruar me personel përkatës. I kaluan kadastrës qoftë për arsye të thjeshtë, sepse u pa që në procesin e saj të punës, ky institucion me gjithë problemet e veta po funksiononte, kështu që këto funksione që kishin mbetur pa zgjidhura 20 sa vjet, ju kaluan kadastrës për të vazhduar implementimin e tyre. Dhe kjo gjë kërkon personel, me qenë se ishte kaluar funksionet pa personel, i cili tashmë është i mundur me strukturën e re të ofrohet. Në vëndet tjera, një fazë të parë, do t'jenë në teritorit e Tiranës, Durrësit, Kavajës dhe Krujës, përbijuar më tej pasaj dhe me teritorit e tjera. Për këtë kategori, specialitetet mbeten ato që kemi folur dhe herë tjetër, inxhinier me gjithë derivatet e veta, që mbetet pozicionit teknik më i lakmuar për ne, përfshirë këtu dhe kontaktet që kemi me universitetet për të marrë flukse të tyre, dhe deti këtu dhe juristë. Jam i bindur si që ka ndodhur dhe herë tjetër dhe në çuditën që si nuk lodhen, në Facebook do fillojnë nepim shpallin, do fillojnë shumë njerëz që kërkojnë informacion për këto vende të reja, dhe nga ana tjetër ka dhe vazhdojnë po ata që thonë jo po janë të gjithë do po merrni ushtar partije, jo po merrni janë të gjitha me fatë dhe kështu me radhë. Mos u merrni me ta, vazhdoni bëni aplikimet kush është i interesuar, sheshin e ka aty, mejdani është aty, bujur, hajdeni, filloni punë. Janë përsëris dhe njerë, 230 vende pune për projektin e digitalizimit, me afat 2 vjeçar dhe vendet e punës për me specialitet inxhinier dhe jurist për zyrat e kadastrës Durrës, Tiranë, Krujë dhe këtë tash tjetër dhe Kavajë. Faleminderit.